shitën shpirt gjithë shqiptarët, i futën me fajder për i Berishës, dhe nuk mbajti përgjegjësi. Problemi është që ne të mos kthehemi në anti-amerikan, në frymën që ai po mbjell në Shqipëri. Unë dua ta besoj që ai thot vërtetën. Pra që amerikanët dhe europianët kanë kërkuar arrestimin e tij. Po, e marrim të mirë që thot Berisha. Atëherë, kush e pengon Spakun që ta arrestoj? Ndërkoj që ky thot që është degë e Partisë Socialiste. Pra, ajo çfarë dua të them është në qofse Berisha po thot të vërtetën shqiptarëve, që amerikanët dhe europianët kërkojnë arrestimin e tij dhe ja kërkojnë prokurorisë. Ajo që unë djerë si analizë është i vetëmi njëri që e pengon arrestimin e Berishës, nuk është prokurori, është Edi Rama, i cili nuk kërkon të agravohet situata, po ai mund të ketë motive të ndryshme. E para mund të ketë frikë. E dyta mund të mendoj që kthehet në mit. E treta mund të hapet precedenti arrestimit kryeministrave dhe presidentëve. E katra mund të ketë frikë nga një hakmarrje. E pesta mund të mendoj që i vjen rradha kur të largohet nga pushteti. Pra mund të jenë 10 arsye që Edi Rama nuk ka interes. Po dali një njeri dhe të më thotë, pse prokurorët nuk arrestojnë? Ha? Nuk guxojnë se s'ka prova? Apo nuk guxojnë se si lejojnë? E qartë. Po të themi që si lejojnë, kush si lejojnë? Amerikanët, pra dhe europianët, thotë Berisha, po ushtrojnë presion që të arrestohet. Kush e mbron? Unë kam e dyshim të besoj që ose do dalim në konkluzionin tjetër, që është prokuroria më e pavarur në botë dhe vërtet nuk ka prova.